Përse po më akuzon? Kujdes me kujën, se nuk është mirë. Do të kem kujdes me atë që quan. Si? Unë e quaj rrëmujë. Përse po më akuzon? Përse më akuzon? Shakatë tua s'i kam marrë unë, s'i kam marrë ato. Përse më akuzon? Më akuzon. Shakatë tua s'i kam marrë. S'i kam marrë. Ah. Bravo Mali, bravo Mali. Je i pa pa më. E di pse, e di se je i pa pa. Se këto, unë tash jam tu mësu me ty, se këto kanë 31 ditë, 33. Këto kanë mekanizëm mbrojtje të s'e kam ala. Po ma mirë më trego se nuk është, nuk është lojë okej ashtu se kur ta gjej. Ta them edhe një herë? Po edhe një herë po kam qejf. Përse akuzon? Më akuzon. Shapkat e tua s'i kam, s'i kam ato. Përse po më akuzon? Më akuzon. Shapkat e tua s'i kam, s'i kam ato. Ej, po kjo më faktorizoni edhe ma shumë se nihem keq me publikun, a kupton? Se më keni marrë shapkën. Mali, mu më pëlqen ajo, përgjithësitë e tuaja, marroj për atë.